vetëm kur bandat janë të lidhura me qeverinë, policia e shtetit fshehë ngjarjet kriminale, si rrëmbimi mafios i dy shtetasve Agron Molla dhe Gzim Hysaj, të dy thuajse në të njëjtin orar. Në komunikatën e policisë, të cilën ne e disponojmë, familjarët kanë denoncuar në polici për rrëmbimin e dy familjarëve të tyre, të dy thuajse në të njëjtin orar apo me distancë të vogël kohore nga njëri tjetrit. Për të dy personat, policia e shtetit nuk ka bërë asnjë veprim, përveçse i denoncon apo i komunikon qytetarëve se si janë larguar nga shtëpia. Sot u bën 6 ditë dhe ende nuk ka asnjë lajm mbi ta.